Robert Nesta Marley, në art Bob Marley, i lindur më 6 shkurt të vitit 1945, është konsideruar si një nga pionerët e muzikës reggae. Kontributi i tij i madh në fushën e këtij zhanri bëri të njohur muzikën jamaikane dhe kulturën e këtij vendi në të gjithë botën. Bob Marley u kthye në një figurë popullore kulturore për më shumë se një dekadë. Bob Marley ndroi jetë në vitin 1981 në moshën 36 vjeçare. Ai vdiq si pasojë e një melanome, kanceri i lëkurës, të lokalizuar në thojën e gishtit të madh të këmbës. Ai u diagnostikua në vitin 1977 për herë të parë kur po luante futboll, një plagë shkaktuar në gisht gjatë lojës së futbollit. U përkeqësua shumë me kalimin e kohës dhe pas ekzaminimeve mjekët diagnostikuan një melanom të thojit. Bob Marley t'ju rekomandua prerja e gishtit, për shkak të besimit në fenë e tij rastafariane, e cila e konsideron prerjen e gjymtyrës një mëkat. Marley vendosi të mos ndiqte këshillën e mjekëve. Sëmundja u përhap në të gjithë trupin dhe Bob Marley vdiq në vitin 1981 në Miami. Fjalët e tij të fundit për djalin e tij Ziggy ishin: "Parat nuk të blejnë jetën."